Nuk të harroj. Mundohem, e di se çdo gjë mbaron, por nuk harroj. Frigohem se do të kujtoj, kujtoj në largësi. Sërish të shoh, buzëqeshem dhe kujtoj. Në fakt, zonja dhe zotri, ne nuk i dim fare fare mirë këto tinguj muzikor, se kemi qenë fare fare të vegjël, por besoj se ju i dini mirë dhe e dini se për kë bëhet fjalë. Pra, është momenti që të ndajmë shpërblimin për zhanrin e muzikës pop. Unë ftoj në skenë mbretreshën e këtij zhanri, zonjushën Violeta Rexhepagiqi. Ju lutem, një aplauz të madh për të. Mirë mbrëma, Violeta. Mirë mbrëma. Benet, ndihmon. Pa tjetër se do të ndihmoj. Kemi edhe shpërblimin e radhës për muzikën pop. Të shohim se kush është the best në pop. Më së pari do të shkojnë nominimet. Ti ndjekim të nominuarit. Për pop të nominuar janë: Dhe fitues është Qëllani, Marigona. Falenderoj dhe njëherë zonjushën Violeta Rexhepagiqi. Ju lutem ta përsjellim me një duartrokitje.